Kujdes, nuk mos balojnë atë forta se të lidhë. Qa ban? Në lujsh me ta kujdes, mos hap lojë me dënime se të mund, pasha familja të gjujt fuqishëm i të dytë. Jo mërë far loj me dënime, kam një Ashtu muhabet. ti shoh shoh. Pa më i fortë në Ballkan. Pasha Zotën, po, ato dy shtëpive. I shanë të Kosovës edhe të Kosovës i gjujnë. Kurse te pa, Se di ku ke gjumë, po, nëse top nish ashtu. Kurse te i ke rrah për patriotizëm që kanë shoh herojt, Ja, unë bash jam te di shkojnë folin keq për ty. Po jam të qesh për me gëzu hasmen, po se si jam unë për mrena të Zotit. Ja, ku është mos u mërzit për këtë punë, se janë do njerëz e pedete shka janë ata, nuk i vynë as shtëpisë vet. Do njerëz ose Nga? Do po thotë ose Është Zotin për që ata që bon kundër teje nuk vynë gjë ata, o kush? Të jam vetë. Ata njerëz do të me aktivizu trunin një herë me këqyr shka ke bon ti për që ata njerëz. Jo, s'kam bo, sa për kërkan për Zotin e madh veç se 89%, 95%. Njerëz. Do. Unë e di shumë më mirë. S'ka dërë se. Ka një gjuni Rasimit, jo ka shoh rap natë e ditë. Tanëve jau ka shoh. Jo më që ashtu duhet të shoh se të qenë top nish. Në një javë ditë të bo videon e Aronit se ka qesh, modifikimit. Shkurtime, jo modifikime, se unë kam qesh, por kam qesh për të të gjanë. Kam qesh për asë. Po e di jo kush, unë e kum po videon që s'ki kesh me gjesin, po këta... Ka zati i madh, ashtu që s'jam i lirë. Lot në, që të këqet, lot në mu mojt, qështu mrena, ma mirë e keni. Mu mojt, qështu mrena, ma mirë e keni. Mu ma kanë bërë mirë, mu ma kanë bërë mirë. Bak, Zoti ja bon. Po njerëzi, për sa më të bojnë, nuk keni shka më shkruni, se falë Zotit ti jam që të ku jam unë. As se njeh, as s'm njeh. Leni Zotin se du me i pas të vetëm knaqen. O shqipojnë, leni veç në qafshin familjen bllokoni. Leni komentet, o shqip, krejt moderatorët ju kisha lut. Leni komentet veç kur shkojnë me familje, se bashkë më gëzojnë kur i shoh, bashkë më japin pak më shumë gëzim. Me vazhdu përpara, si të duhet. Krejt tan leni komentet veç kur shkojnë me rob hisi. Asnjë tjetër. Nuk ka raz ngros Kosovë këto njerëzi, po këqyni sanët ma mirë, e kuptoni ma mirë. Nëse bashkë më mushë, edhe do të mushë. Po një juve komentues një pyetje e kam. A ma gjeni një video të Aronit, dikon që e ka shoh, veç kon dush. Edhe ma qani privat. Juve në atë ditë ju fshoj njerëzit edhe s'bani sen. Meho. Në zbrazit. Ha? Kam sha ballin, po thon? Ja, më shkruaj dikush po nis balli. Po shku nis. Po, balli kam nisë, po me ballë, djali një balli. Zotin na djali respektueshëm. Po Zotin për mua e ka respektin tem, o kam ndërruar një fjalë para do ku është kot, për faj tjetër ku e din. Bile të hinë si moment, Edhe shak e kam. kur kam folë privatisht me ta më ka duk. Fort djalë, fort djalë. Minoni tan komente për moderator. Po gjë mirë është. Për Tirana nisë. A i shkruj të kushës? Po, ani u nis për Tiranë, po Dhe një vetë është, shkon ku dushaj. Dhe volidi. Po si më përzen se dhe unë, nesër në këta tema se i mo, hape, hape na fut një lojë se pas harrej ka herë unë nesër s'kam. Tirana, Prishtina, Ferizaj, Laç, një ven është. Nëse na fut dikan, na fut dikan. Ani, ani, ani o kurso. Për të aty shkruj. I shkruaj, i shkruaj. Po. I shkruaj. Fedel. Po s'dash 12 jashtë. Jo, jo, Endre, jo, nuk gapron TikToku, kërken. Do të kush do vetë më gapru. Kështu po thoni halal, halal, prap, prap i keq, në aruni na. No, no, jo, jo, s'ka dhe. E, e. I shkrujta po e ka fik telefonin. Nuk i del hiç. Si pas menimit tënd, kush do të kërku? Nuk i del. Unë me kërku falje? Po bon njëri me kërku falje. Po për shpjet babit falje, më shok. Po më hong shakocat ati ati babe në varë katër kallash me mungoj, s'kërkoj falje kuj. Kur s'jam në faj. Po edhe në faj nuk bi se e mati fjalën 500 herë para se me bon diçka me thonë. Hacker! Ka së fama. Ka së fama. Po s'kam lujt ka herë, po do të qetësohem dhe të lodh tani. Se jam mirë, jam shumë i vramë për mrena, më vrapë të Po sha 5 7-at, Po i ka së fama ka i diku, a keni fort. Inshallah nuk është një do 3 të rezulti. Jo, jo, po jam vra, o, vra, nuk di se më ka shpëguar, vra për mrena, shumë rëp, ndihem, ndihem, di që më thani këputun. E di si ndihem, e, po se. Ë, Më thu ti mu, o shok, o të marrë telefon, ose të thonë me gjajnë 2000 euro së në dorë, ti më thu po hajde me rrinë në Rusi. Po i kam fiks 400 euro, vit deri në Rusi, fiks me 400 euro, gjë që ja gjej me ardhë ti, edhe më thu s'ti hap. E di si ngri? E mu këtë të në kanit, ja të s'do të më barë. I zhgënjim shumë, rë, për zotën e madh, veç ti mi din ndoshta pak dhimta. Kur mos u prek kush kur si e fajtor dikun. Ja, s'ka dhe. Shka thojnë komentues, Po, nuk flas komentues, flas një popull. Shka ju fryn rasimi, në të mirën ta me rasimin, qaj që ju ka shoh natë e ditë, Heroj, Kosovë, Shqipëri, Fej, Fëmi, nuk di ku me shku ma tepër. Veç m'ja qu dhe rëpë. Vallaj më shok, me di ca shtirë kam me hangër unë. E më shok. Bene. A di që më ke bo me qëtë alarmin që po të banë qështu? Po kush? Para një, i ka para 2 javë se ku marru me të kallëzu. Isha në live me ty edhe bëj ke kjo pep alarmin. Këtë që i lund, telekomand, qa lund. E të menu se më kanë shtina i sen policia të në shtëpinë e kom kontrollu. Për zotin tonë shpijën s'kom lanë cep pa kontrollu dhe mos se kanë shti nej përgjus. Përgjusin e kenë kom. Rëp. Po për shumë zotën. Po s'ka mund fik. Po që për të familjes e ke? Po e djali. E mos s'gabo me bo gabime me qulau me anena. Po kush e prakat a se din? Po ajo është çfarë dun ta e mirë nuk ka vetëm. Kë për gjus kë kë kanë të më mamaru dosjen e re. Po nuk kanë gamër, policia e Italisë u marrë me thashethemet tona, jo. Italisë u marrë me thashethemet tona, jo. Nuk kanë kohë policia italiane u marrë me çfarë mendoni. Çfarë dita sot e hana? Një javë dalin ekspertiza. A i shkrujtë një ati robit që ka liru sot? Po po i kom shkru, po sot s'ka një heq. Jo, po s'din si s'ka me se me i nështë as di kodin. Inshallah. Jo, po më zy më shkru. Po më shkru, më shkru, më shkru me naj... Në privat në sen. Shkru, po shkru ty të sigurt. Po po më shkru, më shkru. Më ka zotin një më ndë, s'ka të vazhdoj, inshallah i po një të marrë. Valla atë tjetrin kam qef me pa jashtë, atë tjetrin, pas harrova që u mor me qëto gjana, atë tjetrin. Ah, Tropojën. Valla djali, për zotin. Aja Flori, për zotin. Ata kisha majt pa pikë dyshimit ka, gjithmonë e vetë. Ajo e psikopat për zotin. E pa e prish ajo pije mër burr se ton djemt e mia kanë kaj defekt i zisha jetë. Gjasila, amen. Ton ton djemt e mia kanë kaj defekt, të ton. Ai pin shumë, pin shumë. u bë. Robi kur pin mall se ashtu s'di ku a. Ai s'di ku a, a pa, a pa se kur pika ti bën, që është këtë. Zamiri, dhe ka po, aaa, po qa ka me qesh, më shë, së s'më me qesh. E i të krejt. Veç qesh. Po. E po qa gol me Bilardin, aaa, po tha shë gol, a, po se qa, aaa, që është këtë. Që është këtë. Dia e usma. E kanë largu për asaj dhomës. Ja, s'kam pi faleminderit Zotit. E di a do me punë të nënë për atë, po di. Mundësit e ka, se ila ai ka pas gjithmonë, po... Po i... Ma e kontrolin, po njëri ka me të rejë se ila po e men, po e Qysh? Çka ka thonë? Ati për selën, bravo. Bravo, lë një tonë në dorë të selën. Lë një në dorë të selën. Prit një, ka me të rejë sela, po për një të me, ma e men, ka me të rejë sela. Mos më beso. Mos më beso. Po sa familje një, për një person sa kujt të botë. Jam, jam i vetmi njeri që i kom ra në Aronit. Po më ka ra i herë të mot, atje të ra me po bash pasha familjen tonë që të më ka qanë. Mos e rujtë zoti. Pa ne si rri ma afër hetë. E herën e fundit, a moment si që ta prej larg, unë tash me zi më afru ma sa ta ketë të gjallë, jo se. Ai marrë, a njerëz, ai marrë. Vraftë i lumi Zot nuk rajt, nuk meselën s'ke si preka. Një ty, si unë si i marrë, ma veç i me unë se e di, e di, e di, e di, ma ka O shok, më ka kap mu i tonë, se ai në të rëshitën mra mu, është ashtë mra direkt më duket. Jo, rshiti pi kaptenës. Po, mra mu i tonë. O, na, no, ku, ku, për mu dhash, po, më dhashë, në dëkrat, po, unë qatë bona, më shok, o, jo, o, si rrimo, për shok i thënë, të të vënek mrapa, po, a, mrapa, këtë së në po rrinë këtë, Edhe e ke pas ditëlindjen atë me shenjë e kon. Po, asha, po, pa të qa mu një tonë, një tonë, një tonë, në, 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 në krah, fort, në shpo, në, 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 E kom rrej Arunin, ani të po njerëzit. Tash Aruni e ka rënë, unë s'kam unë s'kam punë me ta. Shara, po, më kora, për i me levë. Në dhuratë për të dinje. Një prej zotit të kushën. Po ballim atë ikë për të janë për shef, ha? Ku asë shku? Se di ku është. Kur dhurat më të bukur, dhurat më të veçantë jo. jo. Se më ka ba kush në herë. Lev. Është lejtë të ka kozakun, është në najkon ku. Po a është të prej kozakun, sa s'du me ime pe, për zotin e madh jo. Jo, po ta pak më afet me ta për zotin. Okej, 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 ama unë s'kam me i për zotin, bashëm, bo... Urmel. Më vlo. Po vetim, ishte, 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 ishte sharake, se tash unë isha pozicionu, në fakt të dy po thuj se njënë në anë, se në anë tjetër ishte muri, dhe tani, si duket e lujti pak kryt ati, e në tet krese, edhe më ra mund sup, po sha pa mine në kallim supi, të më ka po bo zi, edhe, dhe më thonë ka marrë goditë dy, si të tuk tuk, a din. Oj, zot, unë s'duroj heqër, në më ra, pra na i kushën s'du me ba boksone, më ka kanë. Po për jeshile, për zotën e madh, jam bo ma zi se i dragu, mos e bash, mos e ba humbë. U humbor kur kam vlla. Artan, pse me na ardh turp? Arsyen? Besi. Po të dyja. Qa bes, nuk e pa. Ti 05, jashtë bllok. S'pi ku gjami këto. Mbrafti lumi e zot nuk pi. Që ku keni selën, cila pi, ashtu bare, kështu sene, po ashtu e familjes mos lajnë. Po mu mos lajnë. A pi ajo? Për tyje. Ha. Jo për zotin, se ki qef as me prek me dorë. Isha familjen as me prek, e kam, po nuk besojnë për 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 folje, u duket, u duket gjana, o e shok, u kam rregull, më kam rregull tjetra, më. Po A vazhdo kush po Tak, a kush po njerëzit kënaqen me thonë që pi, do të mi rrajt me thonë pi. Di, ama pa shakër të familjes më kanë zonë me shok mirë në burg se ma lanë dorë, kujtova se më tha jepja në gjo, kujtova telefon a karikus, kaloja tha sel që kët, Unë si isha të rujt rolet e muna kur e kam pa në dorë e kam pa më tha, pa mu më këtë punë, e vetu se se preku me dorë, po. Se O, preku, po. o, o kluba e një Erionin a? Se nuk kom fol, jam t'i shkru. Na që numrin thuj, ose a di gjo për ta. E jo, një ma më në dorë mu, ma që e përmeni ajo. Ma gjej një numër për zotin, se e di se e kanë liru, e kanë kthy në Shqipëri, po s'kam kontakt me ta hiç. Erioni o, ma vlen dorë mu, të, ishë më thot mu thot, o, kush e thot kaloja se se këtë pa se ditë, i shreti, o, në të ku, këshyra mos harroj, mos e ka i kus telefonin, dhe një telefon i vogël, dhe një zanë kur shumë, as më të thashën, kjo, për, po më duket e kam prekë herë tjetër. Që ka si trupi jam. Po e ku është me dorë? Do kone kush. Jo, unë e di, unë i betum, se së preku dhe së preku. O klub që po të po të bëj follow për zotin po gjete kontakt në gjë më shkruaj. Ja, nuk Jam i betum, nuk ka në gjë, se ka i qunat i prekun, po unë nuk jam i betum. Për droga, për alkohol jam i betum. O vë, po i pive droga, alkohol, pik shumë në dhe. E jam të ta bo block të për bari të hin më thol mu këto. Po pive me të pru nuk je korrekt. Pik. E pine, e pinë që në të përqep mira, po, më po, nuk je korrekt, pik. Po Sela, të kam qu dy video ty? Ha? Po e të se kam të qaj një video. A ti kam qu më duket, ajo? Jo për Kush e këtë video? po? Aman ma baj kafe. Ha, bre. A po po, e kom pa, e kom pa kush. Ma ke qu këto? 10 euro. Mo. Ha, ke po? Po po, ma ke qu para një 3-4 ditë. Ba nuk 4.